po, ka kuotim të ullët, si thoni ju, koeficient të ullët. Koeficient të ullët në gjuhë sportive. Si që është Brazilia po Franca. Po ta ka se me bastet. Në që fëse do e ka se me bastet, këshu që pa dyshim që bërë zëmane do t'ishe një basti fituar. Fitore sigur dhe ishte. Në që fëse do t'vi në përputhen. Për post kësaj, mendoj që Bora e një shumë mirë programin, nga ana tjetër do t'ishte rikthimi saj në shtëpi. Sepse dua të them që largimi i Borës nuk ka qenë se Bora nuk e ka dashur, apo përputhen nuk e ka dashur Borën. Por, mori një program të madhë, si që është ai i Dancing with the Stars, spektakli i jashtëzakonshëm, dhe është çështje menaxhimit kohës. Dhe aktualisht, përgjigja e saj ende nuk ka ardhur, jo se nuk e do përputhen. Jo se nuk e do përputhen, por unë shpresoj që Bora do t'aj gjej kohën për t'i menaxhuar të dy programet dhe të mos i thotë jo ftesës së përputhen për ta prezantuar. Sepse është kjo ana tjetër, deri tani folas si autore, por se kjo pjesa ime që unë kam feeling. Që ka me vështirë me përputh Bora, me përputhen tani? Po, pikërisht. Po, unë kam një feeling. Ja bëjmë një thirrje nga to parena. Po, ja bëjmë një thirrje nga to parena. Po, Bora. Kam idenë që... Jo, Bora e do. Thjesht Bora duhet të gjej kohën për të bërë të dyja. Kam idenë që dhe publiku dhe donë të një rikëthim të Borës. Tu flas pak si publik tu. Dhe me thënë, nga imra që qërkullin nuk e dipë se shkon zemra ke ajo gjësë. Pikërish është ajo që thashë, është rikëthimi në shtëpi, do me thënë. Ndo shta edhe kjo është arsyeja... Ma shkatrove sensin e gjithë intervjistës se the thelbin dhe kjo në interesante. Një pyetje totalisht personale që ka bëj me ty. Do me thënë, ti nuk fletë për jetën tënde private, s'para. Po. Në publik. Ne bashkë, njërë tjetërim, diskutojmë këtu, midis miqë. Po, të influencon ty në pasin e kësaj jete private, angazhimi fuqishëm në televizion? Pa dyshim, Manush. Në që fëse ti njësë karierë në televizion e martuar, është më mirë se sa kure njësë beqare, sepse... Duar të rokitje këtë. është... Ma tronë me Alesja Bamë, ma tronë me Alesja Bamë, se pori si nusë atje, pori dhe shu si nusë. është konsekuenc, Manush, sepse të punuar në televizion ti e di që kërkon shumë përkushtim dhe kërkon shumë dashuri dhe kërkon shumë pasion. Nëse ti të gjitha këto që ke, ja je punës, mbetet pak për t'ja dhe njetës personale. Autori ju një dashur, Glendin Albani, që është gjithmonë ke veshim, më thotë. Që është fantastik. Olë sa është si a i elektricisti që regullot drita të dunjas dhe nuk regullot.